Shkolla fillori i Stikbal është shkolla e parë në komunën e Tetovës e cila është pajisur me tabela digjitale për zhvilluar procesin mësimor. Këta tabela krahas asaj që janë në gjuhën shqipe, po ashtu janë edhe në gjuhën maqedonase dhe angleze. Për këtë shkak, në këtë shkollë sot profesorët kanë marrë trajnime të nevojshme për të përdorur këta tabela digjitale. E kemi përfshirë shkollën fillore i Stikbal dhe dy shkollat periferike me 18 tabela interaktive, edhe në procedurën e dokumentacionit, në specifikacion e përmendëm që kjo kompani të na e mundsoje përveç programit në gjuhën maqedone dhe gjuhën angleze, për herë të parë është programi edhe në gjuhën shqipe, ku sot ne kemi edhe një trajnim me mësimdhënësit nga ana e stafit profesional apo nga personat profesionale të firmës Shtipit. Në të ardhmen pritet që edhe shkolla tjera fillore dhe të mesme të pajisen me këta tabela, që do të lehtësojnë procesin arsimor. Pohojnë nga komune e Tetovës dhe sektori për arsim. Tabela smart nënkuptojnë në tabela të mençura, të cilat ndihmojnë procesin arsimor edukativ, në përmjet të cileve në mënyrë vizuale paraqiten të gjitha ato pjesët edukative, pjesët e mësimit të cilët arsimtarët do të ndjekin kurset e veçanta për të pare dhe ato se si do të zhvillohen në kushte moderne me të mësimit. Për momentin, shkolla fillore i Stikbalu furnizua me 18 tabela të mençura, po ashtu edhe shkolla tjera fillore e kanë filluar procesin e furnizimit me tabela të mençura dhe deri më tani të gjitha shkollat fillore dhe të mesme kemi mbi 100 tabela të mençura të cilat i kemi të porositura, të montuara dhe që janë në shfrytëzim të procesit edukativ arsimor. Ky proces do të vazhdojë edhe më andej. Synimi jon është që në çdo mësuesore të kemi digitalizim të plotë të procesit edukativ arsimor dhe pas përfundimit të këtij procesi do të vazhdojmë me përforcimin e mësimit të kabinetik dhe përforcimin dhe furnizimin e laboratoreve nga shkencat, nga lëndët shkencore dhe ato shoqërore. Vënja në përdorimin e tabelave të këtilla digitale ka për qëllim avancimin e procesit mësimor. Në tabelën smart, njëkohësisht mund të punojnë 4 nxënës. Rezultatet e tyre janë të menjëhershme. Nxënësit që mungojnë do të munden në mënyrë elektronike të kryejnë detyrat dhe përfitimi më i madh është zbatimi i saj në lëndët eksakte.